Rreth 100 pyetje për 4 orë, kritika por dhe akuza ndaj Altin Dumanit, nga ana e deputetëve nuk janë prit për krerën e SPAK, thot Afrim Krasniqi. Dhe nuk e parë si një presion ndaj SPAK-ut, SPAK-u do të mësohet. Për krerën e Institutit të Studimeve Politike që monitoron punën e kuvendit, SPAK duhet të mësohet edhe me kritika. Çdo individ që është në hetim, është kundër SPAK-ut. Çdo individ që mendon që drejtësia nuk po vepron, është kritik ndaj SPAK-ut. Çdo individ që mendon që SPAK-u ka dhënë pozitive negative, pritet të jetë kritik ndaj SPAK-ut. Angazhimi i deputetëve vetëm tek veprimtaria e strukturës së posaçme, për Krasniqi nuk është as pak normale, pasi institucionet e tjera të drejtësisë sipas tij u shpërfillën, pavarësisht rëndësisë së madhe të tyre në sistem. Aq edhe pam që seanca u zhdëru gati një lloj debati politik për drejtësinë dhe debati politik për dosjet të ndryshme të drejtësisë. Numri i deputetëve që mori pjesë në debatin për me ku paraqit raportin zotin Dymani ishte maksimalist, ndërkohë që numri i deputetëve që mori pjesë në raportimin e institucioneve tjera ishte minimal. Kritikat për drejtësinë nga ana e deputetit socialist Fatmir Xhafa, një herë shkreu i Komisionit Antikorrupsion për Krasniqin, nuk ishin të duhurat. Xhafa, sipas tij, duhet të veprojë me ligje, jo me fjalime. Nëse dikur do të ndryshojë diçka në parlament, nuk ka pse ta bëj këtë me fjalime, por duhet ta bëjnë me nisma konkrete. Dhe nëse zoti Xhafa shikon diçka që nuk funksionon sistemi i drejtësisë, ai dhe Partia Socialiste kanë përgjegjësinë për t'ju përgjigjur në mënyrë ligjore kërkesa për ndryshim. Komisioni ngritur në parlament është shumë e shqetësim sepse siç është treguar edhe mbledhjet e fundit, rriskon prekjen, ato që quhet cenimin e integritetit dhe pavarësisë të institucioneve. Kreu i Institutit të Studimeve Politike vlerëson se ndaj SPAK gabimisht janë ngritur pritshmërime të larta sesa kompetencat dhe mjetet që kjo strukturë ka në dorë.